urime rikthimin në Shkodër. Faleminderit shumë. Është gjithmonë kënaqësi që të vinë në këtë klub. Normalisht është nder i madh edhe privilegj që të jap veten time dhe të jap maksimumin për fanellën e Vllaznisë. E dim gjithë që pesha e kësaj skuadre është shumë e madhe, sidomos pjesa e portës, që është një nga pikat kryesore dhe kyçe, edhe shpresoj që t'jap maksimumin edhe t'tregoj veten në këtë ndeshje. Në Shkodër për ta ruajtur portën të paprekur? Shpresoj gjithmonë kam ardhur me këtë qëllim këtu. Normalisht që falenderoj presidentin për mundësinë e dhënë. Gjithmonë kam pikë synime dhe kryesor që ta mbaj portën e paprekur. Normal jemi stërvitur shumë edhe në këto kohë. 20 ditë të cilat i kemi bërë fazën përgatitore në PUK janë shumë të vlefshme, edhe shpresoj që t'jap maksimumin, siç e kam thënë dhe 2 vitet më parë, dhe shpresojmë që të arrijmë qëllimit për të cilën kemi luftuar deri tani. Si po e prisni ballafaqimimin e Çipër, një ndeshje e fortë e para? Janë 2 ndeshje shumë të forta, por normalisht që duhet të kalojmë një herë ndeshjen e parë dhe të mendojmë pastaj për ndeshjen e dytë. Jemi stërvitur, siç thash, gjatë gjithë kësaj kohe, shumë mirë, janë afrimet shumë të mira që janë bërë në klub. Gjithmonë klubi ka synim që të kaloj fazën në grupe edhe që të arrijmë sa më lart. Normal që presidenti ka arritjet e veta deri tani me skuadrat që ka kaluar edhe grupet me herët, edhe kështu që pesha e kësaj skuadre është shumë e madhe. Pesha e fanellës që unë kam veshur normal që mban dhe miritat e veta, kështu që duhet japim jo vetëm unë, po gjitha maksimumin për këtë fanellë, edhe të vim në Shkodër me kokën lart. Suksese. Faleminderit shumë.